Shoqata Durrësi Autokton, e cila synon ruajtjen e vlerave kulturore, artistike dhe arkeologjike, evidentimin dhe vlerësimin e qytetarëve dursak dhe të huaj që kontribuojnë në zhvillimin e qytetit të Durrësit, ka organizuar këtë fundjavë eventin Festa e ullirit 2020. Pas gati një vit mungese me aktivitete për shkak të situatave të krijuara, shoqata organizoi të shtunën aktivitetin që tashmë synon të kthehet në një traditë, siç është Festa e ullirit. Ulliri si simbolike shpresës është vënë në qendër të kësaj feste, që ka mbledhur antar të kësaj shoqate përfaqësuesit e qytetarisë dursake. Për shkak të protokolleve të situatës së COVID-19, pjesëmarrja në këtë aktivitet të qytetarëve dursak, por dhe pjesëmarrja e këngëtarëve të qytetit ka qenë reduktuar. Aktiviteti që është ndjekur nga kamera e televizionit Adrianet nisi në sheshin përpara institucioneve vendore, ku të pranishmit ndoqën mbjelljen e disa ullinjve në mënyrë simbolike për festën. Kryetari i shoqatës së Durrësit Autokton, Abdullah Deli Alisi, mbolli përpara lulishtes në sheshin përpara bashkisë së qytetit pemën e ullirit, duke deklaruar kështu hapjen zyrtare të kësaj feste. Më pas, pjesëmarrësi drejtues institucioneve të artit dhe kulturës në qytet, ish drejtues të bashkisë ndër vite, emra të njohur të artit dhe kulturës, antar të shoqatës, u drejtua në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu, ku vazhdoi ceremonia e kësaj feste. Në vijim të aktivitetit, shoqata Durrësi Autokton kujtoi disa nga emrat që kanë kontribuar në krijimin e saj, ata të cilët nuk jetojnë më, për të cilët u mbajt një minutë heshtje në shenjë nderimi dhe respekti. Më pas të pranishmit ndoqën një dokumentar mbi jetën dhe veprën e atyre që prej ditës së sotme i shtohen listës së njerëzve të nderuar dursak që meritojnë të quhen nderi i qytetit të Durrësit. Jap këtë titull deri i qytetit, shoqes, mikes, motrës time, e që të daja për dagë. Si një nga të parë shkrimtarët dursake, e njoftu për romanet dhe tregimet e saj. Jam shumë emocionuar me tash këtë momentin. Me të vërtetën është një nxim shumë i madh për mua që qyteti ku unë kam lindur, ku unë jam lindur, qyteti ku ne është bashkëshorti im, pra dursa kështu të mirë fill, më kujtoj edhe më nderoj me një titull ka të lartë. Ju ka të dhejtë shumë të gjithë. Respektë për ato që të dhejtojnë për shëqat dhe ju uroj sukseset dhe të punë të parë të gjithë. Ju premtoj se në të gjithë romanet e mija, në të gjithë tregimet e novelat, si kundër dhe sot, Durrësi do t'jetë gjithmonë në epicendra e tyre. Sepse nga dojtë që shkonë penda, vjen gjithmonë të i Durrësi. Shoqata Durrësi Autokton i akordon Zotit Nazif Tivari titullin nderi i qytetit me motivacionin si biznesmen dursak që ngriti biznesin e tij të prodhimit të mozzarellës mbi baza shkencore. Ju falenderoj shumë të vlerësim që unë arrit të marrë të ashtë që jam gjallë, por dhe thejnë dy momente për Durrësi. Kër punoj e një dali, në 15-16 orë në ditë, shumë herë u këtheja nga i bjenë Durrësi, edhe rria me ditojë dhe në të tim Durrësi. Dhe kur vija, duhet bilja gjysë more për para tragedit që qikoja në bilën e Durrësi. Dashuria për Durrësi është qytet, ashtu si baba im, çante për Tivarin. Sa herë përmendë e Tivari, a i lëtote në sy. Po këtë gjë, ndjetë më për Durrësi. Ku të rrigja, pa rrigja më përquar një tali në fabrikë qumësht, sa e këtheja kur rrizin familës e pilotoja. Pra ndaj, qyteti Durrësi është qyteti një orë i lindës, që duke hajmë kur. E të punë, sa të kemi frimë, se ne të klejmë të një asë një pasurit, vetë familjen, dhe të klejmë e meritonë për Durrësi, ku më stemi ma. Do kisha shumë ndërruar që të titull që jepë shëqata Durrësi Autokton, në kësha mundësin të jepja kujto për i panelit të ndërruar të personiteteve, por nëse do kisha pasur mundësi të bëja një zgjidhje, unë do të kisha zgjedhur këtë që ka parapëqyer, i apo titullin
një njohje qytetare, personelit piksor të qytetit Durrësit, me motivacionin për kontributin e dhënë në betejën e COVID-19. Ju falenderoj të gjithëve për këtë vlerësim që i bëtë personelit spitalit Durrësit. Unë ndoshta do të tregojmë shumë modeste, po mendoj që e meriton plotësisht. Kemi filluar të pak të në këtë vitin e fundit, plus i gjithë kohën personeli shëndetësor kudo që tjetë, jo vetëm në Durrës, në gjithë Shqipërinë, punon me vetmohim. Por spitali Durrësit dhe gjithë njësia vendore, spitali Durrësit shuhet për një vetmohim në punën dhe një ndërgjecim në punën e tyre. U bëj një vit, po thuajse, që spitali Durrësit është non-stop në alert. Filluam me tërmetin e vitit e nëndorit të 2019-ës, të 21 nëndorit, të 26 nëndorit, dhe vazhduam me pandemin, dhe ne treguam që dim të punojmë. Ne treguam që ndoshta dhe ka pak nëjësi, por presoria është që neve punojmë, ne punojmë me vetmohim, ne i përgjigjemi qytetarëve të Durrësit, dhe jo vetëm të Durrësit. Por ta dini që tek neve në spital vinë nga Rëmbozhina, nga Peqini, nga Kavala, gjithë bashkia e Durrësit, gjithë qarët në Durrësit. Pra, të do të thotë që neve kemi punë dhe kemi të mira dhe të edharit e gogjatë në dhaja. Kam dirë dhe privilegjin që në emër të Shoqatës Durrësit, për para që të darisë dursake, të dërëzoj Zotit Niko Kurani, bashkëtit e ruari Zonjës Berushe, qytetar dhe sportist i talentuar i Durrësit, titullin Shoqata Durrësi Autokton, i akordon Zonjës Berushe Kurani Mshketa, pas vdekjes, titullin deri qytetit, me motivacion si kampion e parë Republikës në ping-pong për femra, duke thyer një tabu mjaft të rëndësishëm për kohën. Dhe na ka mbajtur ngrohtë në shumë çaste kur kishim nevojë. Për Shoqatën Durrësi Autokton, shpresohet dhe urohet që kjo situatë të kalohet sa më shpejt dhe të gjithë dursakët të jenë sërish bashkë për të festuar festat tradicionale të shoqatës së tyre.